Kush janë më të rrezikum këto ditë? Më të rrezikum nga këto periudha kohore, nga këto temperatura, janë të moshuarit, foshnjët dhe fëmijët e vegjël, janë gratë shtatzana, janë smurit me smundje kronike, pa dyshim, ata janë më të rrezikuar. E çka mund të ketë ndikim tek ta më lehtë? Tash, sistemin që sqarova do të thotë, tek më shumë zakonisht me kalimin e vitëm fillon e dobësohet. Elasticiteti arterieve e vendëve të gjakut fillon e humbat freskinës e tyre që të ngushtohen e të zgjerohen më lehtë. Dhe është një ndër arsye. Tjetra arsye, gjendrat pushtyme, gjendrat djersës ka shumë më pak të më shumë se sa të personat e risi që jemi ne dy për shkakun këtë rast. Më shumë kanë më pak, janë, i kanë reduktume gjendrat e djersës, e kanë smundje të ndryshme shoqëruese dhe për këtë arsye e kanë të pamundur ta ndjekin temperaturën e jashtme. Çka rekomandohet tek këto kategori që janë pak më të atakuar me thënë ashtu? Po, deshta më lidh veç edhe te e kundërtat më shumëve që e kanë të harxhuar pak a shumë atë sistemin mbrojtës ndaj temperaturave të larta, është te fëmijët dhe te foshnjët, cilët ende e kundërt, do të thotë ende nuk kanë filluar me, nuk e kanë krijuar siç duhet këtë mekanizëm që e shpjegova pak më lart.